يذل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا خير نبي أرسله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله عز وجل فلندرم بريتي فعل ذنديم كركيم صلوات الله السلامة يدرغي محمد صلى الله عليه وسلم فاميلة ستي تندرشمة شوك فتي فستك ذا جث باسوز وتروغ ستي درين ديتن اجكيمت فلندرم الله عز وجل që na ka bërë pjesëtarë të kësaj fe dhe të këtij dini dhe që na ka bërë pjesë e umetit të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, e cila fe na e mëson edhe mënyrën e organizimit të jetës tonë shoqërore. Shpeshherë pallafaqohemi me një pyetje, e cila pyetje her pas here është mahnitëse dhe her pas here nuk i gjojmë asaj përgjigje. Pyetja është se pse nuk kemi bereqet. Pyetja është se pse nuk ka bereqet në kohë, pse nuk ka bereqet në punë, pse nuk ka bereqet në evlat, pse nuk ka bereqet në studim dhe mësim. Gjitha këto janë pyetje dhe probleme dhe hendikepe tona, të cilat na her pas heri na kujtohet që mi kërku zgjidhjet apo pyesim për zgjidhje, por fatkeqësisht her pas herë mbesim edhe pa përgjigje. Përgjigjet janë të shumta, dhe se sot unë në këtë hutbe të ndalem vetëm një përgjigje, kurse të tjerat janë alamat të mdhaja, por unë po e përmendi çelësin e suksesit, që është shfrytëzimi i ditës e jo të natës, shfrytëzimi i mëngjesit e jo të mbrëmjes, sepse është ligj i Zotit, i cili Zot thot kështu në Kur'anin e tij: "Huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira in fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un." Thot Allahu, Allahu është ai i cili e ka bën natën për me pushu në të, kurse ditën e ka bo për me pa, për me hejtë, për me punu e studiu, e ka bo për me pa, dhe thot Allah mu bo sira, e përmend besaren, e përmend të pamjen, që natën të shohish, të hejtish, të studiosh, të punosh. Inne fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Thot në gjitha këto ajete që i përmendëm, ka argumente për ata që ndëgjojnë që nuk janë në gjumë, sepse ai që është në gjumë nuk dëgjon dhe ka arsye, përsa ai që është i zgjumë, i ka sytë të qelta dhe nuk është në gjumë, ai e kupton këtë mesazh të Zotit dhe mundohet që këtë ditë, këtë mirësi dhe begati të Zotit ta shfrytëzojë për të mirat e tij. Fat Allahu azza wa jall, waj'alna al-layla libasa waj'alna an-nahara ma'asha, në suratun Naba. Thot natën e kemi bo mbuloj, e kemi bo mbuloj që më mbulu dhe më rahatu nga lodhja, e kemi bo mbuloj që më mlu nga të këqijat, sepse të këqijat janë natën e të mirat janë ditën, sepse nëse natën mundosh me bo diçka me hec dhe me dal, me pa apo mu shoqru, dije se vjen sherri, sepse sherri e ka emrin terë dhe se terri e sjell terrin, dhe kështu na ndodh dhulumat, foka dhulumat, ersir mbi ersir dhe terr mbi terr, problem mbi problem, telashe mbi telashe, e gjitha kjo është si pasoj se na nuk e shfrytëzojmë ditën dhe e shfrytëzojmë natën, që është dallashlëk nga se ligji i Zotit është o që thotë wa ja'alna an-nahara ma'asha, do ditën e kemi lënë për me jetu, ditën e kemi lënë për me hec, ditën e kemi lënë për me studiu, ditën e kemi lënë për me shfrytëzu për të mira dhe për hajrate. Thot Allahu azza wa jall, dhe nga betimet e Zotit të ralla, wal fajr, thot pasha mëngjesit, thot Ibn Abbas, thot Allahu azza wa jall, në këtë rast betohet në namazin e sabahit, betohet në namazin e sabahit. E thot Ibn Qayyim rahmetullahi alayh, thot ai i cili nuk e shfrytëzon mëngjesin, i ka humb dhe i kalon mbas shpinë ditë mira të Zotit, dhe ja ka garantuar vetvetes ditë këqija që janë ligjet të Zotit në këtë tokë. Thot e para e ka humb xhenetin, sepse me mos falën e namazit të sabahut e kanë garantuar vetvetes xhehenemin. Thot dhe e dyta e ka humb edhe dunjon, nga se bereqeti i Zotit është në sabah, në errësirë të mëngjesit. Thot sepse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, barakatu ummati fi bukuriha, thot bereqeti ummetit tem është mëngjes herët në sabah. Dhe na jemi dëshmitar, fatkeqësisht jemi dëshmitar që këtë të mirë, këtë ligj të Zotit vesa ta kemi në muslimant, e kanë jo muslimant, vesa në sabah dalin brim pazar të muslimantë tonë, po duhet me blejat e rreth rrugës, ku shesin shkinat e vendeve të ndryshme. Kjo është realiteti jonë, e cila deri në ora 10
fiton ma shumë se një shqiptari cili rrinë deri në ora 6 në mbrëmja pa 18.00. Kjo është një realitet i hithë si pasuja asaj që ne kemi kthi shpinën, që ja kemi kthi shpinën këti ligjit të Zotit. Dhe sa na studiojmë natë ditën, dhe sa na studiojmë ditën, të rritet tonë po studiojnë natën në për Facebooka, qërodira dhe gruparina të ndryshme, që nuk i ka një një të riu të cilë është kapacitet, i cili duhet të studion e të mëson. Dhe sa me hulumtu ditën të mirat e Zotit, na natën e hulumtojmë haramin e të këqijat, që na garantojnë neve vetëm humnerë dhe të këqia. O vlezër, o gjemat, o musliman, o ju robër të Zotit, teri e bje terin, e keqja e bet keqin, jo rasisht Allahu natën e ka bo tërë për me pushu e për me adhuru Zotin. E jo, këtë tërë me shfizu që me fitu ndë një dritë, mos me ndo se për mes terit ki me fitu dritë, nga se dunjoja është dritë, nga se nëse dituria është dritë, nuk fitohet në tërë. Nëse donë gjitha këto tjarish, duhesh me shfridzu dritën. A dini pse? Sepse dhe gjenetlit takohën në sabahërët, thot pengamberi sallallahu alaihi wasallam. A dini pse? Sepse në Sahihun Imam Bukhariut përmendet se dhe me laqën kohën e tatkimit e kanë namaz sabahit. A dini pse? Sepse këto janë ligjet të Zotit që na e kalon neve për me punu e për me ulumtu e për me hecë për para. Për kështë që thot pengamberi, thot Allahu Azza wa Jall, inë në Kur'an e lëfejri kene me shhuda. Thot me dëvërtet, namazi sabat është i dëshmum. Sabahi, herët sabalëk jo është i dëshmum. Thot Ibni Abbas, jo është i dëshmum me prezencën e madhe të melaqeve dhe me bereqetin e madhë që zbret nga Zoti. Nuk i bereqet që u më herët. Nuk i bereqet që studio herët, nuk i bereqet më zdil natën me hejtë ka të këshijat, të cëtë vetëm e vetëm të abinë terin. Merë një ledzëjni dhe studiojni dhe mendojni për vetë vetën dhe vlatë të juvë. Kur vinë problemet më të mdhaja? Kur vinë të lashët më të mdhaja? 99% janë natën. Kur ndodhin rahjet, ndodhin natën. Kur ndodhin vjedhjet, ndodhin natën. Kur ndodh zinaja, ndodhin natën. Sepse ki dalin tërë e teri ka me të apru tërë lëkin alamat të masajo që ke. O vlezër, ne jemi musliman, këto i kemi ligjet e Zotit të zbritur ambi 7 ka qej, të cëve nuk gudzojmë dhe nuk kemi të drejt që mu akthi shpinën, por se na du që të marim shkacit e suksesit, që të jemi të parët edhe për dunjo. Që kur të punojmë kemi të partë edhe në punë, të bojmë më të pasurit dhe më të avancumit. Kur të mësojmë, kur studiojmë, kur të hulumtojmë, të bojmë më të mirit e më të parit. Që të avojmë këtë në kohën e dur, në zamanën e dur, kur është bereqeti. Por edhe kur të adhurojmë Allahun Azza wa Jall, të fillojmë atë që me adhuru me namaz të sabahit, e pastaj të fillojmë me dunjon, ashtu si kohije një muslimani. Lusë Allahun Azza wa Jall, që këtë umet të mbrojnë nga të këqijat, që këtë umet të ullëzoj, që këtë umet të mbrapsoj, që këtë umet të ullëzoj, që këtë rini të qënë ka rruga e drejtë, ka rruga e mirë, rruga e gjennetit, rruga e sahabëve dhe rruga e dëvoqme. E kulu ka u liha dhe vë stakfiru Allah e li, vë lëkum fë stakfiru, innehu huë lë gafuru rahim. Elhamdulillah, hamden kamilin e kema emar, واشكروه وهو الذي وعد المزيد لمن شكر واخرجوا حب الدنيا من قلوبكم فانه اذا استولى اثر واعلموا ان الله امركم بامر عظيم في كتابه العزيز فقال ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اللهم انصر اخواننا المسلمين في سوريا اللهم انصر اخواننا المسلمين في سوريا اللهم ايدهم بتاييدك اللهم انصرهم بنصرك اللهم اجمع كلمتهم اللهم اجمع كلمتهم اللهم اجمع كلمتهم اللهم عليك ببشار وعاداه وجنوده اللهم عليك ببشار وجنوده واعوانه اللهم اهلكه تهليكا ودمره تدميرا انك ولي ذلك والقادر عليه ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة